Le të kalojmë me grafikun e parë për të parë se cili pra është vlera, cilat janë skuadrat me vlerën më të lartë, pra që kanë peshën më të madhe në këtë industri që ne përmendëm. Vlera Anglia 1.52 miliard euro, një vlerë e jashtëzakonshme. Një vlerë e jashtëzakonshme, pra është skuadra, është kombëtarja me vlerën më të lartë gjithmonë sipas Transfer Market. Pra këta janë të dhënat të cilët ne i kemi marrë aty. Më pas ndjek Franca, Lidion, me një vlerë prej 1.2 miliard euro. Më pas kemi Portugalinë, e cila ndje, kemi Spanjën, kemi Gjermaninë, kemi Holandën, Italinë, Belgjikën, Danimarkën dhe në fund kemi Ukrainën, pra janë top 10 skuadrat kombëtarët më të shtrenjta pra sipas Transfer Market që udhëheqin do të udhëheqin europianin, pra si skuadrat që kanë peshën më të madhe në industrinë totale, pra në vlerën totale të kësaj industrie. Edhe në këtë rast Gjorgjina, gjithmonë vlera e një ekipi do të thotë se ai ekip do të fitojë europianin dhe Anglia edhe referuar historikut në shumë raste ka pasur lojtarët më të mirë të mundshëm, ka pasur lojtarë të jashtëzakonshëm, por jo gjithmonë ka fituar qoftë europianin, qoftë pjesëmarrjet e saj në kampionatin botëror. Megjithatë, Lidion, këto shifra padyshim që tregojnë motivimin që ju bëhet padyshim lojtarëve apo si edhe agentëve në treg, pra blerjet, shitjet, padyshim që edhe këto shifra pra është një indikator matës sa i përket skuadrës së Anglisë.